A mund në spjegoni edhe njëre hetimet për dosjen Veliaj 2, në qendër është vllai e përmendet në ti këte, po vllai i kryebashkiakut, për çfarë është konkretisht? Tani, mendoj që kompania Google Arbër Veliaj, sepse janë sekuestruar ose janë qyrur një sër kontratash të lidhura me kompani të ndryshme, mendoj që kjo kompani mund të ketë përfituar, ky është dyshimi prokurorëve, po mbetet për të provuar, mund të ketë përfituar për shkak të pozitës së Erion Veliaj si kryetari i bashkisë. Dhe po shikohen së pari nëse ka patur klient kompania Google Arbër Veliaj, të cilët më pas kanë pasur interesa apo lidhje të drejtë për drejta me Bashkinë e Tiranës, pra nëse ka pas ndërtues apo biznesmen të tjerë që kanë marrë punë publike në bashki dhe më pas kanë pasur kontrata me vllajin, dhe pika e dytë që po shikohet është marrëdhënia mes kompanive të Arbër Veliaj, pra kompanisë Google, dhe kompanive të bashortes së zotit Veliaj, zonjës Ajola Xoxa. A kanë pasur transakcione me njëra tjetrën këto kompani, a kanë patur kontraktime pra dhe nën kontraktime me njëra tjetrën, dhe nëse po cila ka qenë marrëdhënia tyre juridike dhe sa i përket çështjes së kontratave. Këto të dyja janë shtyllat kryesore të hetimit. Patjetër që aty janë pyetur një sër zyrtarësh, për shembull ne kishim në emisionin e kaluar folën për ish deputeten Klotilda Bushka, e cila u mor sërish në pyetje, janë pyetur ekonomistë, janë pyetur financier, janë pyetur biznesmen të ndryshëm, janë qyrur disa kontrata të cilat i kundërshtoi Arbër Veliaj, janë qyrur dhe disa celular të sekuestruar gjatë kontrolleve, megjithatë, për momentin që ne flasim, nuk ka një konkluzion sa i përket hetimeve për këtë çështje. Por sigurisht, po shikohet në këto dy momente, pra marrëdhënia mes pozicionit të Erion Veliaj dhe detyrës tij si kryetar bashkie, me përfitime që mund të ketë patur kompania e vllajt. Qartë. Pra, është edhe mundësia e penalizimit të vllajt të Erion Veliaj. Tani këtë mbetet për të parë hetimet se si do shkojnë, por që për sa kohë kompania është në qendër të hetimit, mund të ndodhë që ai nesër të ketë ndoshta një akuzë, po mund të dalë edhe i pastër, pra nuk mund ta paragjykojë këtë pjesë. Pra për të zotërinjtë e tjerë, zotërinjtë, domethënë se nuk kryer ideja që Veliaj mund të lirohej pas udhëzimit të ri të gjykatës së lartë për masat e sigurisë. Pse për Veliaj nuk është i përshtatshëm asnjë mas tjetër? Shpjegoj Lala, qartësisht kur s'mbetet asnjë tjetër, ta e gjitha. Ai mbetet në burg. Dhe në këtë rast, thelbi është që mund të prish provat thelbësore. Tani, ka një tjetër ide e hedhur nga një pjesë e shtypit që kjo ka ndodhur, kërkesa është bërë përpara e Veliajt e gjitha, por ka një vendim gjykatës kushtetuese që e ka kthyer mbrapsht procesin. Është mundësia që Veliaj të rikthehet aty dhe të lirohet? Po e thash pra pak më herët që vendimi gjykatës kushtetuese i ka lënë një shtek të hapur Erion Veliajt, sepse gjykata kushtetuese i ka lënë detyra konkrete gjykatës së lartë dhe i thot dy momente. Së pari më arsyeto se pse kryetari i bashkisë duhet qëndrojë në burg, pra ma lidh me funksionin, jo si individi Pra e shpjegove ti këtë. Por me funksionin. Dhe pjesa e dytë ka të bëjë me kafazin. Tani gjykata e lartë duhet bëjë një vendim të arsyetuar edhe mbi bazën e atij vendimi që ka marrë vetë. Po, ajo që do ta bëj dhe sot. Do ta bëj dhe sot, por sot, të lutem të sqaroj dy momente, sepse nga që ka shumë çështje dhe njerëzit bëhen lëmsh. Vendimi që ktheu gjykata kushtetuese lidhet me masën e parë të arrestit në burg ndaj Erion Veliajt. Pra masa e parë fare kur ai ishte kryetari i bashkisë në detyrë. Vendimi që është marrë ditën e sotme ka të bëjë me kërkesat e zotit Veliaj për zëvendësim të masës së sigurisë. Pra janë dy momente të ndryshme procedurale të ndara nga njëra tjetra. Por kërkojnë të njëjtën gjë. Në thelb të njëjtën gjë, por gjykata kushtetuese i ka vënë piketa e gjykatës së lartë, sepse ja lidh masën e arrestit në burg me proporcionalitetin për shkak të funksionit. Pra nuk do të gjykohet Erion Veliaj si një i pandehur i thjesht pra për masën e sigurisë, por Erion Veliaj në cilësinë e kryetarit të bashkisë. Pra kjo është diferenca ose detyra që gjykata kushtetuese i ka lënë në derë, nëse mund t'ja themi, topin gjykatës lartë dhe i thot, ke tashmë një vendim unifikues, ma arsyeto, sepse dosjen që më solle, ma ke sjellë të pa arsyetuar. Dhe unë nuk e kuptoj, qëndron apo jo pretendimi i Erion Veliajt, përsa kohë nuk më ke bërë një arsyetim të detajuar, sepse gjykata e lartë, e cila në fakt bëri këtë çështje dhe po qep kostumin sipas meje dhe e qepi më në fund kostumin për të liruar njerëz politikës apo edhe të krimit organizuar, në thelb çfarë ka bëri, ka dërguar gjykatës kushtetuese një vendim pa arsyetuar. Qartë. Po? Mendoj që ky vendim i sotëm ka një lajm shumë të rëndësishëm që edhe që vendimi unifikues i gjykatës së lartë, i cili u mor gati një muaj më parë, nuk ndikoi tek vendimi po i gjykatës së lartë për masën e sigurisë ndaj Erion Veliajt. Kjo tregon që të gjitha shkallët e gjyqësorit
por edhe vendimi i prokurisë për të arrestuar dhe për të kërkuar për të masën e sigurisë arrest me burg ka qenë i argumentuar dhe i bazuar në prova. Kështu që unë mendoj që ky është lajmi sot që pavarësisht vendimit unifikues, masa e sigurisë për Erion Veliajn nuk ndryshon, bie dakord me Klodin kur thotë që gjykata kushtetuese i ka lënë një derë shumë të rëndësishme ligjore Erion Veliajt për të rikthyer sërish në gjykatën e lartë dhe unë mendoj që ky ka qenë edhe qëllimi kryesor. Besoj që Klodi dhe ne gazetarët e kronikës që kemi qenë nëpër korridoret e gjykatave dhe të prokurisë këto ditë, gjithë kemi dëgjuar që Erion Veliaj sot ishte shumë e vështirë që të ndryshonte masa e sigurisë, por vendimi i gjykatës kushtetuese i ka dhënë atij një mundësi tjetër për të rikthyer aty me argumenta për të kërkuar lirinë. Por edhe kjo mbetet për të parë se Klodi i tha detajet që ka hetime të tjera, prokuria e posaçme ka dërguar një provë, ka dërguar një dosje të rëndësishme në gjykatë, por edhe ky argumenti i prokurisë që unë e kam duke hetuar për çështje të tjera apo për veprime të tjera konkrete, kam përshtypjen që duhet marrë fund edhe kjo formë që zgjaten hetimet pafund, pasi kjo pastaj kthehet në bumerang edhe spakut sepse zgjaten pafund afatet hetimore. Ndoshta kjo është dosje. Jo, tu bie dakord me ju. Kjo është dosje e re. Po përdorin si argument. Po dakord pra, por kam përshtypjen që një gjykatës pastaj kur e shikon që ose 3 gjykatës të 3 shkallëve gjyqësore shohin që ti je akoma duke kryer veprime që duhet i kishe kryer në vitin, po them 2024, kam përshtypjen që është argument mbështetës pastaj për Veliajn që prokuria zvarrit hetimet. Por nëse ka në këndvështrimin tim një zyrtar që deri diku i plotson kriteret për të qenë në masë shtrënguese arrest me burg është Erion Veliaj, për shkak se prokuria pretendon që ai ka kërcënuar një hetues të byros kombëtare të hetimit, ka intimiduar, kanë intimiduar dëshmitare të tjera për të ndryshuar dëshminë e tyre, kanë arritur të ndrojnë telefonat në mënyrë që telefoni i kësaj dëshmitare mos të sekuestrohet nga prokuria e posaçme dhe gjithë këto veprime janë në favor të SPAK. Për mos përmendur pastaj edhe qëndrimin e zotit Veliaj në paraburgimin e Durrësit, ku SPAK-u në një dosje të veçantë vërtetoi që nga aty orkestroheshin lajme për prokurorin apo për gjyqtarin e çështjes që caktoi masën e sigurisë arrest me burg. Të gjitha këto janë gjëra që nuk i shkojnë në favor të zotit Veliaj, por gjykata kushtetuese në një farë mënyre i ka dhënë atij një mundësi shumë të artë për të rikthyer sërish në gjykatën e lartë. Unë mendoj që kjo do të jetë seanca kryesore dhe mendoj që edhe qëllimi i mbrojtjes së zotit Veliaj është seanca e ardhshme, nuk ka qenë kjo seancë.